Dy persona, një djalë i mitur dhe një adoleshent, kanë përfunduar në spital si pasojë lëndimit nga një tel korrenti. Ngjarja e rëndë shënuar këtë të diel në katund sukës të Durrësit. Më konkretisht, nga shtylla e tensionit të ulët është këputur një tel korrenti ku për pasojë janë dëmtuar SK 17 vjeç dhe GK 13 vjeç, të cilët ndodhen në spital jashtë rrezikut për jetën. Gjithashtu, nga kontakti me korrentin si pasojë e këputjes së telit nga era, ka ngordhur një lop. Paraprakisht dyshohet se ngjarja është aksidentale, ndërkohë që materialet ju referuan prokurorisë së Durrësit për vlerësim.